Qyteti i Mitrovicës është më me atmosferë këto ditë. E kjo fal bashkëqytetarëve tanë të cilët kanë arritur. E si po i kalojnë ata këto ditë? Apo vrejnë ndryshime diçka pikrisht në qytetin e Mitrovicës? A kanë plan me u rikthye dhe me jetu në Kosovë? Do t'i ndjekim bashkë mendimet e tyre. Prin nga keni ardhur? Unë e prej Zvicrës, kjo prej Norvegjisë ka ardhur. Si po i kaloni këto ditë Mitrovicë? Valla, shumë mirë na kanë kalu deri çtash. Po ka ardhur funi. Shtash edhe pak shkojmë. Edhe sot ditë ju kam ditë? Kjo edhe sot, mua edhe dy ditë. O, tu roj udhëtim të mbarë. Faleminderit shumë. Apo vreni ndonjë ndryshim kështu në komunën e Mitrovicës? Me thonë drejt, jo. Ti qysh... Hale njej, si sa vjetë që shukon, hale mund një për mduket njej. Sos jam, rall jam këtu për që ta. Su në dojtë këtu i ti kam, më shumë jam ku manovën e. E asë gjës ka ndryshu, do më thonë prej viteve? Valla, e që ma shumë fukara që jam lidhë. A keni me ndu ndo njerë me u këthy me jetu në Kosovë? Jo, së të shumë. Jo, mësu atje, ma mirë, më doket. Në tonë drejtë, une kam pas plan do vjetë, mi ba në Zvicër edhe Milan edhe me ardhë këtu. Me hi në penzi herët. E pse nuk keni ardhë? Se momentalisht hala se kam arrit atë qëllimi që kam dosh deri që tash, po me planin e Zotit, inshalla, që shto kam me dalë. E familja ju, ja ka mendu me investu diçka këtu në Kosovë? Ty benedisha, valla. Ty benedisha, ku e di, valla. A pja bëni një ftesë kështu prindve t'ju i përmes kamerës marrë me investu diçka në vendin e tyre? Po ju pëlqen si ide, po më do këta? Jo, mu po më pëlqen, po në nësema i pëlqen a shjala. Se di, valla. Pse po me ndonë që s'mundet me i pëlqen nënës? Ska që merë gjithë pare ajo. Për çka ju merë malli mas shumë të prej Kosovës? Për bukën. Për po, për bukën. Cilin ushqim, hajde mas shumë. Hepsin. Përveç hepsit, diçka kështu tonën, tradicionale. Speca. Speca të përgjete. Atje s'po mund të në me përgjete? Jo, se kanë shine njëjtë. Jo, nuk janë shine njëjtë. Së janë atmosfera kështu, pëlqen atmosfera kështu se ketë njerës të jonë janë, aty ketë multikulti që shemi me shqiptarë, me asë ketë përzima, mo këtu e ki njerës të tu edhe kuptu është ma mirë me këto, sa shemol më konë në Itali, ose më konë në Zvicër, ose në varë, s'ka lidhe ku.